Është apo? Ole, merë. Çaty, çaty. Ai që Nok, nok. Stivi, po si bënë mbrapa, hajde. Veç pak, vazhdo. Ishte Shabani! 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 Vërtet shoferi! Vërtet shoferi! Vërtet shoferi! Gostivaras nderuar, fillim përzemërsisht ju faleminderojmë për çdo sekond, çdo minut, çdo orë dhe çdo ditë që keni kaluar duke na përkrahur në këtë betejë shumë të gjatë dhe sfiduese. Bravo! Dua t'i faleminderoj mërgimtarët, të gjithë ata të cilët mbetën këto ditë, por edhe ata të cilët janë në mërgim, por bën çmos ju lajmëruan familjarëve të vet dhe e bën më të mirën për vendin dhe për qytetin tonë. Ju faleminderit përzemërsisht. Ishte Shabani! Ishte Shabani! Ishte Shabani! Ishte Shabani! Ishte Shabani! Faleminderit gjithë aktivit politik, çdo antari, çdo nëndege, çdo dege, dege, shefave të shtabit, të Gostivar Dr. Nexhatiut Isakut, faleminderit Mik Bajko që ishe pranë meje në çdo minut të kësaj kampanje. Ishte Shabani! Ishte Shabani! Ishte Shabani! Ishte Shabani! Faleminderit edhe familjes, babës, nanës, gruas time dhe tre vajzave të mia që më kanë përkrahur. Më në fund, por më e rëndësishme, faleminderit më të madh Zotit që e lejoi dhe e bëri të mundshme këtë fitore tonë. Ishte Shabani! Ishte Shabani! Ishte Shabani! Ishte Shabani! Tash kemi 4-5 ditë derisa të mbarojnë gjithë procedurat. Unë dhe Iseni bashkë me Valdetin edhe Evzalin, prej javës tjetër do t'i përveshim krahët edhe do të punojmë çdo. Ndrohu me Iseni, ndrohu me Iseni. Po, ndrohu me Iseni. Se bu. Veç më rëshet.